Kryetari i Lëvizjes Socialiste Prindër Grimi Irmeta në fjalën e tij në forumin ekonomik të gruas të kësaj partie ka kërkuar fuqizim ekonomik të gruas duke e parë këtë si rrugën e vetme për angazhimin e saj në politikë dhe vendimmarrje. Meta bëri apel që t'u jepet fund strategjive që nuk i lexon askush, por të kalohet tek modeli. Dy janë mendoj elementet kryesor për ta fuqizuar ekonomikisht gruan. E para mendoj është formimi profesional në gjitha nivellet dhe së dyti tregu. Fuqizimi ekonomik është fuqizim shoqëror. Pa tjetër edhe politik. Më miri pun konkrete, se sa të flasim pa fund për strategji dhe ju siguroj që një pjesë madhe të strategjive nuk i lezon njëri. Meta kërkoi nga lidhje e gruas Lëvizje Socialiste për Integrim të japë mesaje shprese e perspektive për integrimin e grave. Do të kemi mesaje më konkrete edhe në parlament, përmes monitorimit, zbatimit, legislacionit, sidomos në mbështetjet për gratë si përmarse, sepse ndeshin vështirësi të mëdha, se përsëri përveçse do të merren me si përmarren, do të merren edhe me problemet e familjes. Për kryetaren e LGI-s, Klajda Gjosha, Lëvizja Socialiste për Integrim ka qenë një shembull për shumë iniciativa në dobi të gruas.